kush menon që merr tokë prej Kosovë, e ka gabim. A ke i Kosovës, a ke i Shqipnis, a i kujdo koftë. As një meter e Kosovës nuk merret më. A ke Ramushi, a ke Edi, a ke Hashim Thaqi, a kush do tjetër, gabon ran. Kjo është tokë e shqiptarve, e lame me gjak, 17 shkurti nuk preket më. Duhet ta dinë gjithkush këtë. Pse po e thëm këtë? Po e thëm për faktin, se një smujmë gjithë me hapë vendime tona. Një vendime ke marë me 17 shkurt, nuk në ka shti kush me zort, e kemi marë për i vullnetit lirë, është pëlqy, është përkra, në ka njoftë Shqipëria në këtë kufije në ta parametra, në ka njoftë Amerika, pse na mu me hapë vetën? Pse duhet na me bo pyetje mo vetë vetën? Kur është gati? Serbia, me na njoftë, mirë se vjenë, sa do që dëshironë? Me vazhdu për në njoft, ne nuk mërzitëm. Nuk jemi mërzit kërë kemë fillu për pjekën për liri, nuk mërzitim e asot. Nuk preshim për i tjerve. Kosovë është e poplit vetë, është e kombit tonë bashkë dhe është aliatve. Po nuk preshim, ne do t'i krymë punë tona, infrastrukturën e siguris, dhe prime tjera të nevojshme do t'i ndërmarim. Me këte, nuk themi se kjo që deklaroj unë i dedikohet një individi cili do qoftë, ose kuj do një forëse politike, por është gabim të mendohet në zgjidhje territoriale mes Kosovës dhe Serbisë. Nëse kufit nuk i pëlqejnë dikuj në Ballkan, më shumë ti kanë drejtë shqiptarët mos më ju pëlqy. Po atër po flasim për krejt kufit e shqiptarëve. Nuk mund flasim vetëm për një pjesë që duhet më ju he Kosovës e kamuflume në emër të korrigjimit apo të demarkimit. Kjo nuk bëhet fjalë. Ska me ndohë sa ka shqiptarë në Kosovë. Kemi arrit pra dakordim për 9 marveshje dhe protokolle, për bashta, njëkosisht kemi edhe objektiva para nesh, për aje që do të veqoj asot është edhe një studim, pra analitik, për shqiptarët në vitin 25, që mendoj që është edhe kjo një perspektiv për atë se si do të rukëtojmë nga këtu e tu tjemë. Duke mos dashme u përshërit në të gjitha ato që ka ndohë në takimin e qeverisë, mund t'ju them që jemi në rrugë të mirë, pra Kosovë-Shqipëri, për unifikim të një tregu, pra ekonomik, po jo vetëm kaq, dhe rrugëtimi ynë matutje ka qarësi më të madhe nga takimi i sotëm.